A do i propozojë së shpejti Sarah Berishës? DJ PM jep përgjigjen epike. Blogerja Sarah Berisha dhe Pajtim Krasniqi, ose ndryshe i njohur si DJ PM, janë një nga çiftet më të komentuara në mediat sociale. Lidhja tyre nisi para syve të publikut, brenda Big Brother VIP. Pas mbarimit të formatit, ata kanë vijuar romacën e tyre dhe duket se gjërat po shkojnë shumë mirë për ta. Çifti kanë vendosur të mos e tregojnë shumë lidhjen e tyre në rrjetet sociale dhe të jenë sa më të rezervuar. Së fundmi, DJ PM ka realizuar një bisedë virtuale me ndjekësit e tij në Instagram, ku nuk kanë munguar pyetjet në lidhje me partnerin e tij. Fansat e çiftit mezi presin që ata ta kuriozojnë dashurinë e tyre dhe janë kurioz të dinë nëse do të ketë ndonjë propozim nga ana e Pajtimit. Ndonjë propozim për Sarën, a do ketë së shpejti PM, se mezi po presim, e pyet një ndjekës, ndërsa DJ është përgjigjur duke bërë shaka. Po, do të ketë, madje për të mos gënyer i kam propozuar. A do ja ndrojmë vendin televizorit? Nuk e di, shikojmë me kohën.